Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzieles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Më në fund u gjetë zgjidhja, ja receta që pastron mushkrit për 72 orë. Do të befasoheni. Përkujdesja për mushkrit është një hap i shkëlqyer i cili mundëson mbrojtjen nga sëmundje të ndryshme. Në këtë video, ju do të mësoni për ushqime të cilat pastrojnë dhe detoksikojnë këtë organ të rëndësishëm. Çaji jeshil. Ekspertët të rekomandojnë pirjen e një filxhani të ngrohtë me çaj jeshil përpara gjumit. Kjo do të ndihmojë të pastroni organizmin dhe mushkrit nga toksinat, por edhe të ruajë shëndetin e sistemit tretës. Çaji jeshil kombinohet shumë mirë me xhenxhefilin, lëngun e limonit dhe mjaltin. Lëngu i limonit. Sipas të dhënave, lëngu i limonit është i pasur me antioksidant dhe me acid folik. Pini ujë me lëng limoni çdo mëngjes me stomakun bosh. Lëngu i boronicës së kuqe ose ananasit. Këto fruta janë të pasura me antioksidant dhe lëngun e tyre mund ta pini çdo ditë në mes të vakteve ose gjatë drekës. Nëse po përpiqeni që të pastroni mushkrit, atëherë me patjetër duhet të shmangni pijet e gazuara dhe alkolike. Lëngu i karrotës. Karrota është e pasur me beta-karoten dhe vitaminë A, K, C dhe B. Lëngu i saj rrit nivelin e alkalinës në gjak. Studimet kanë konfirmuar se disa karrota në ditë ulin rrezikun e sëmundjeve të mushkrive. Xhenxhefil. Xhenxhefili është një aleat kundër sëmundjeve të këqija. Ai lehtëson eliminimin e sekrecioneve bllokuese të mushkrive. Ushqime të pasura me antioksidant. Spinaqi, frutat e pyllit, brokoli, peshku dhe rushi janë ushqime të cilat janë të pasura me antioksidant që forcojnë imunitetin, kapacitetin e mushkrive dhe të frymëmarrjes. Rigoni dhe nenexiku. Përbërësit organik të rigonit përmirësojnë frymëmarrjen dhe gjithashtu çlirojnë mushkrit nga bllokimet prej sekrecioneve. Mund t'i përdorni si çaj, si çdo çaj tjetër bimor. Ato ndihmojnë edhe në pastrimin e rrugëve të frymëmarrjes nga bakteret. Nenexiku i qetëson muskujt, rrugët e frymëmarrjes dhe të dyja bimët bëhen pjesë e regjimit tuaj ushqimor për shkak të vlerave të tyre të larta shëndetësore. Mbrojtja e mushkrive kërkon marrjen e ushqyesve të domosdoshëm dhe vitaminave jo vetëm nga ushqimi, por edhe nga suplementët. Këshilla e fundit, por jo nga rëndësia, është që të mos pini duhan, të qëndroni larg zonave të ndotura dhe të pini sa më shumë lëngje të ngrohta. Ndërkohë mund të përdorni dhe recetën me mjalt dhe uthull molle. Inflamacioni dhe njëkohësisht akumulimi i sekrecioneve në mushkri, si pasojë të ftorës ose gripit, mund të shkaktojë vështirësi në frymëmarrje ose edhe probleme me gjumin. Bllokimi i cili shkaktohet në krahëror edhe me një kollë tepër të fortë nëpërmjet së cilës mushkrit përpiqen që të pastrohen. Gripi dhe e ftohura nuk janë të vetmi që shkaktojnë bllokim të krahërorit nga sekrecionet apo siç njihet gëlbaza. Një gjë e tillë mund të ndodhë edhe si pasojë e bronchitit, azmës, fibrozës cistike dhe njëkohësisht alergjive. Ju mund të vini në ndihmë mushkrive tuaja duke konsumuar lëngje të ngrohta të kockave, supa, çajra bimor e të tjerë. Ndër ushqimet dhe pijet më të rekomanduara nga ekspertët për këtë problem veçohet mjalti, i cili është shumë efikas në pastrimin e mushkrive. Sipas informacioneve, një i rritur mund të konsumojë një lugë gjelle mjalt çdo 3 deri në 4 orë.
Ushqime të tjera të dobishme për mushkrit janë hudhra, limoni, erëzat, shega dhe xhenxhefili. Pastrimi i mushkrive nga sekrecionet. Përbërësit që juve do t'ju duhen janë gjysmë lugë çaj me xhenxhefil pluhur, gjysmë lugë çaj me spec djegës pluhur, çerek filxhani çaj me uthull mollë të pa filtruar dhe 3 lugë gjelle me mjalt, çerek filxhani çaj me lëng limoni të freskët. Përgatitja: zgjini së bashku uthullin dhe lëngun e limonit. Sa po të ketë marrë val, hiqeni nga zjarri, shtoni mjaltin, xhenxhefilin dhe specin djegës. Përzjeni mirë të gjithë përbërësit derisa ju të përfitoni një lëng me një përmbajtje uniform të cilin duhet ta hidhni në një shishe qelçi. Ne ju rekomandojmë që të konsumoni një lugë gjelle 2 herë në ditë për 2 deri në 3 ditë me radhë. Njerëzit të cilët kanë probleme duhet të përdorin 2 jastëk. Koka duhet mbajtur e ngritur në mënyrë që të pengojë kollën dhe problemet me frymëmarrjen. Ju duhet që të shkoni tek mjeku në qoftë se këto sekrecione zgjasin për më shumë se 3 ditë, përkeqësohen ose kanë ngjyrë jeshile apo të verdhë. Gjithashtu, përkujdesja për mushkrit është një hap mjaft i rëndësishëm i cili mbron nga sëmundje të ndryshme. Në këtë video ju do të mësoni edhe për ushqime të cilat i pastrojnë dhe detoksifikojnë organet e rëndësishme në trupin ton. Çaji jeshil. Ekspertët rekomandojnë pirjen e një filxhani të ngrohtë me çaj jeshil përpara gjumit. Kjo do të ndihmojë që ju të pastroni sistemin tuaj tretës dhe organizmin, si edhe mushkrit nga toksinat, por njëkohësisht edhe të ruaj shëndetin tretës. Çaji jeshil gjithashtu kombinohet shumë mirë me xhenxhefilin, lëngun e limonit dhe mjaltin. Lëngu i limonit. Sipas të dhënave, lëngu i limonit është i pasur edhe me antioksidantë dhe me acid folik. Prandaj, ekspertët sugjerojnë që ju të pini lëng limoni çdo mëngjes me stomakun bosh, pasi rezultati që do të keni është me të vërtetë fantastik për shëndetin. Ndërkohë, në qoftë se ju keni pirë duhan para 5 viteve, ju gjithashtu mund të përdorni këtë recetë e cila do t'ju ndihmojë të pastroni mushkrit tuaja në një mënyrë natyrale. Përbërësit që juve do t'ju duhen për këtë recetë janë 2 lugë çaj shafran, rrënjë xhenxhefili, 1 litër ujë, 400 gram hudhra të qëruara dhe të prera, 250 gram pluhur stevia. Nxeheni ujin në një tigan, shtoni më pas 250 gram pluhur stevia dhe posa ujë të vloj, shtoni pjesën tjetër të përbërësve. Zgjini për 5 minuta dhe më pas fikeni zjarrin. Lëreni produktin të ftohtë dhe pastaj vendoseni në kavanos dhe kështu mbajini në frigorifer. Konsumoni 2 lugë gjelle të këtij produkti në mëngjes përpara se të hani apo të pini dhe 2 lugë të tjera pasi ju të keni ngrënë darkën. Kështu ju do të vëreni se mushkrit tuaja do të fillojnë dhe do të pastrohen, por përpara se të përdorni këto receta të mjekësisë alternative, gjithmonë rekomandohet të konsultoheni paraprakisht me doktorin. Informacionet në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë dhe të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj dhe nuk kanë për qëllim të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose efektet negative. Informacionet në këtë video mund të mos i përshtaten rrethanave tuaja shëndetësore, prandaj para përdorimit konsultohuni me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë
që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!